Këtë herë në Tiranë në vizitën e datës 14 shtator do të vinë më një herë pas vizitës në Serbi dhe pikërisht në Tiranë do të organizoj, do drejtoj edhe takimin mbledhje me 6 vendet anëtare të iniciativës Ballkani Perëndimor me agjendën e tregut të përbashkët rajonal. A mos vallë, po bëj një spekulim tani, në kuadrin e spekulimit, a mos vallë duke e bërë Tiranën qendrën e kësaj mbledhje, e këtij takimi në një farë mënyrë i jep me e bën me dije qoftë edhe Ramës apo edhe të tjerëve që ndoshta në çështjen e Ballkanit Perëndimor ose në zgjedhjen e linjën e Ballkanit Perëndimor Tirana do të ketë një rol më qendror sepse një takim të tillë mund ta bënte edhe në Serbi, ndryshe nga Open Balkans që të paktën nga sa dihet është Serbia, le të themi, qendra ose ajo që ka pushtetin më të madh apo të paktën qoftë edhe në dukje. Mos vallë Tirana, ku ajo do të organizojë këtë takim, do të ketë më shumë shanse, shanse më të mëdha për të qenë në qendër në iniciativën e Ballkanit Perëndimor, po supozoj gjithmonë. Nuk e di nëse arrita të shprehem. Jo, po nuk e shoh këtu, faktikisht nuk është ky leximi im i kësaj gjë. Do donim ne të ishim, si thua, pionier ose timonier, po Shqipëria ka një rol specifik që nuk lidhet me aftësinë tonë për të frymëzuar ndryshim ose për një reputacion ose legitimitet, lidhet me faktin që vendet shqie banohen nga shqiptarë dhe që Tiranë shikon një farë, si thua, ylli polar të orientimeve dhe të ndikimit. Unë shikoj këtë aspekt, vizita e saj është shumë e ngjashme me edhe me nismat e po themi procesit të Berlinit dhe Ballkanit Perëndimor. Ju kujtoj që agenda e konektivitetit, pra ndërlidhjes, ka pasur dimension të theksuar jo vetëm politik, por edhe të dimensionit të shoqërisë civile, sepse ndër arritjet e nismës së Ballkanit Perëndimor, pra të procesit të Berlinit, ka qenë ndërtimi i një organizate rajonale të bashkëpunimit të rinis, RAJKO, që të vendosë në Shqipëri, ka qenë ndërtimi i fondit të Ballkanit Perëndimor, dhe ka qenë ndërtimi i forumit dhomës të investimeve të Ballkanit Perëndimor. Pra, në përbërje të vetë, nisma e Ballkanit Perëndimor, ka pasur thelbësor edhe dimensionin e shoqërisë civile. Dhe ajo çka ndodhi, faktikisht me sa lexova dhe unë prej agjendës së saj, është që në Serbi ka për të takuar liderët e organizatave qeveritare, pra të shoqërisë civile të rajonit, të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor, dhe këtu ka për të takuar liderët. Kryeministrat. Pra, liderët politikë. Pra, në farë mënyre, po, homologët, sepse ajo është drejtuesia e ekzekutivit të Gjermanisë, dhe do takoj drejtues të ekzekutivit të vendeve fqinje. Ndërkohë, zotë Nure Lari, se më leo... Pra, në mënyrë, është duke takuar pa ka shumë lider në një vend të shoqërisë civile dhe në një vend tjetër të qeverive të ekzekutivit. Kështu që nuk është shikoj si një lloj predikimi, po themi, që Tirana të marrë rol leadershipi, por është edhe një njohje të Tiranës që ka, është faktor ndikues në këtë vend e fqinjes, në fundit Besel për Maqedonin e Veriut e përbër do me thënë se nga Shqiptar, betër për Kosovën që janë, ku janë Shqiptar, betë fjalë për Malin e Zi, ku ka një pakit Shqiptare, kështu që në fund fundit e ka një logjik të vetë dhe kjo që vjen në Tiranë. Absolutisht. Por nuk e shoh si një loj bekimi, po themi, nuk e marë si një loj njohje të leadershipit. Me që jemi të leadershipi dhe fshinje tanë gjithashtu të një komësie, ju keni një eksperiencë të gjatë të shpërndarë në Ballkan, zotin Nure Lari, ndërkohë Tirana zyrtare të paktën deri para 10 vjetësh edhe më herët ka pasur gjithmonë një pozicion lideri sa i takon qëndrimeve që do të mbanin më pas vendet me popullsi shqiptare. A e ka Tirana të njëjtën rëndësi, a e ka luajtur mirë rolin që i takonte sa i takon mbrojtjes së interesave të shqiptarëve dhe si do bënit një vlerësim të shkurtër të pozicionit që ka mbajtur Tirana zyrtare në raport me këto interesa të kombit të saj edhe pse jashtë Republike? Jo, nuk mendoj që ka qenë lartësin e detyrës edhe pritshmërive që ose të pritshmërive që ka çdo kush që ka një ndjeshmëri të theksuar kombëtare, aq më tepër që ka dhe kjo çështje obligim kushtetues, ne kemi në preambull
detyrën e shtetit kosovar, shtetit shqiptar për të kujdesur për shqiptarët e ngelur jashtë kufirit të 1913. Kështu që nuk mendoj, këtë të tregon faktikisht edhe situata e nderë midis Tiranës dhe Prishtinës, që është faktikisht bërë tradit nga Kryeministri Rama, sepse nuk lidhet vetëm me Kurtin, por edhe me liderët të pararendës, ku ka arritur pikën më të ulët pa dyshim në konfliktin me Kryeministrin Harabinaj. Po ashtu, shqetësimi im tjetër është që afrimi i ngushtë, po themi, dhe i madh me Beogradin, në farë mënyrë në arendër kombëtare, i ka të një lloj certifikate pafajësie, pra kjo lloj agjende e ngjeshur e takimeve dhe vizitave bilaterale Tiranë-Beograd, në farë mënyre e ka lënë një lloj përtypje që e ka dobësuar pozicionin, në opinionin tim, pozicionin e Kosovës në arendër kombëtare, sepse është dukur sikur shqiptarët kanë si probleme me serbët, serbët kanë si probleme me shqiptarët, por problemin e ka elita e Kosovës që e ka përgjeshme me konsultive kështu këtu. Pra në farë mënyre e ka dëmtu pozicionin, mendoj unë, në arendër kombëtare. Aq më tepër kur shumë për këtyre vizitave ka ndodhur, dhe kjo lloj ngushtësie marrëdhënieve ka ndodhur pikërisht në kur Serbia ka qenë kalot një rol jo konstruktiv në rajon, duke përdorur pakicat e veta në vendet qinje dhe për të trazuar dhe për të pasur ndërhyrje jo të drejta në vendet qinje, në pikërisht në momentet më jo konstruktive të Serbisë në rajon dhe sulmeve të ndryshme që kanë ndërmarrë në format të ndryshme ndaj Kosovës, qoftë duke bllokuar anpastimin në UNESCO dhe Interpol, qoftë duke dërguar dhe provokimin me trenin e rrugës ose me bllokimin e urës së Ibrit. Në ato periudha ku ndodhin të gjitha këto agresionet mirëfillte të nisur nga Beogradi, ne kemi parë vizita në Beograd të qeverisë së Shqipërisë, dhe kjo padyshim ka lënë shije jo të pëlqyeshme në Kosovë. Unë besoj dhe doja që të ndodhin të ardhmen, por për momentin unë mendoj, për shembull, ju hap një rast tjetër për treguar që nuk ka qenë lartësi detyrës për ta ilustruar. Në vitin e kaluar Republika e Shqipërisë ka qenë në një privilegj në një të radhë diplomatik duke kryesuar OSBE-n, një organizat goxha e madhe me peshë në fushën e sigurisë dhe politikës jashtme, dhe nuk ka përdorur atë mundësi për të bërë presion edhe për të shtyrë përpara interesat e shqiptarëve në Serbi, ose interesat e Kosovës përkundrejt Serbisë. Konkretisht, edhe në këtë pikë jemi ne kaluar, ka ndodhur që të zyrtarët e larpërfshirë Dačićin të bëjnë të kërcënojnë njerëzit që nxjerrin të dhëna mbi varet masive të shqiptarëve, civilë shqiptarë të vranë në luftën në Kosovës. Dhe në rastin normal, një shtet normal, me ndjeshmëri do të kërkuar një mision të OSBE-s për mbledhjen e fakteve mbi këtë ngjarje. Po ashtu ka një proces të pasivizimit që përpiqet të ndryshojë pozicionin dhe përbërjen demografike të shqiptarëve në luginën e Preshevës, dhe për këtë prapse prap nuk është kufizuar OSBE-ja për të ndërtuar edhe për ta ndërkombëtarizuar të tendencë të pastrimit të butë etnik që po ndodh në Preshevë. Pra, këto janë raste konkrete e ilustrimi, mendoj unë, të rënda që rëndojnë mbi në kurisë të diplomacisë shqiptare si mundësi të humbura